pas rreth 5 muajsh pas ekzekutimit mafioz në Larushk të Fushkrujës, kur në derë të banesës u ekzekutua agent Jan Betja, policia e Tiranës ka mundur të identifikoj dhe të shpal në kërkim një prej ekzekutorve. Bëhet fjalë për 21 vjeçarin Flodian Plaku nga Vlora, i cili njihet si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe me precedent të mëparshëm penal. Plaku, i cili mban dhe mbiemra Seriani dhe Mamo, u shpal në kërkim më 26 korrik dhe policia kreu disa kontrole në Vlorë dhe në qytetet e tjera për arestimin e ti. Po kur të gjitha rezultuan të pasukseshme, 21 vjeçari u shpal në kërkim ndërkombëtar. Ka dyshime se ai ndodhet jashtë vendit, prandaj uniformat blu me vendim të gjykatës së Tiranës kryen kontrole në një agjenci udhëtimesh në Lezhë, ku janë administruar pajisje elektronike dhe dokumente me vlerë për hetimin. Thellimi i hetimeve ngarkoi dhe pozitën penale të Ilir Beqirajt, mbi të cilin tashmë rëndon edhe akuza e vrasjes. Beqaraj u arrestua disa ditë pas ngjarjes për falsifikim dokumentash dhe armbajtje. Sipas hetuesve, Beqaraj me makinën e Edison Axhiut largoi autorët nga fshati Asanaj ku do gjen makinën e përdorur në krim, drejt Burpçit. Ndërsa për Axhiu rëndon vetëm akuza e sigurimit të kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje. Gentian Betja u qëllua me breshëri automatiku pas ditën e 15 marsit. Më herët ai kishte shpëtuar disa atentateve, por kur nuk bashkëpunoi me autoritetet për të treguar se kush e donte të vdekur. Më 4 korrik të vitit 2023, po në të njëjtin vend dhe me të njëjtin mekanizëm, ati ju vrai kunati Ramazan Sino, 29 vjeç, dhe ju plagosën dy djemtë e tij të mitur.